Gjaferi, shumë lëvizjen në skuadër, me shumë largime sa afrime, çfarë po ndodh me ekipin? Dimin fos kolodimit, po pas disa largime, disa mbyllje kontratash. Dhe kemi pas, sot kemi konfirmuar një lojtar të ri nga akademia, të cilit e kemi bërë një kontratë 5 vjeçare. Dhe mendoj që në 2-3 ditë arshme do kemi edhe disa njoftime të reja për afrimet e vllaznia në mënyrë që të kompletohet grupi. Është larguar së fundmi dhe Adili, krijon boshllëk në skuadër dhe në vështirësi për gjetur lojtar të tillë. Në çdo pozicion ne po mundohemi që t'i zëvendësojmë gjithmonë me alternativa më të mira, sepse sigurisht që fundi i sezonit është dikush i ka marrë kontrata, dikush ikën me dikë nuk bëjmë dakord. Dhe gjithmonë mundohemi që në ata pozicionet që kemi mungesa të plotësojmë me më të mirën e mundshme në mënyrë që të rrisim performancën e ekipit. Flitë shumë në orë të fundit për Vulajin e Deçiqit. Ka diçka konkrete? Besoj se këta janë informacione, medjash janë informacione si dalin nga variantet ndryshme, janë full për shumë lojtarë, sigurisht që dhe Vulaj është një nga ato lojtarë që vllaznia ka pas që vitin e kaluam disa kontakte për të mundësinë ardhes të vllaznia. Të shohim ditën e vim, ne si përpërsisa jemi në fazë dhe jemi në ato nivele tashmë profesionale në mënyrë që të ofrojmë lojtarët më të mirë të mundshëm dhe të arrisim cilësinë. Do zhvillohet faza përkatitore në Austri, siç është diskutuar ditën e fundit? Po, është e konfirmuar. Do bëhet faza përkatitore në Austri, është diku 30 km afër Vjenës. Dhe bëhet fjalë për një fazë para përgatitur e diku 15 ditë dhe do ketë një trend ndeshje miqësore me ekipe të niveli shumë të lartë.